Imagino, ku shkon dyqan e buke, dyqan e ushqimore dhe shikon gjendjen me xhiro që ka rënë 9-60%, imagino bizneset e tjera. Me 25 prill duhet të jemi të gjithë bashkë për ndryshimin. Kjo është kryesorja. Pas kësaj gjëra do të fillojnë të bëhen më mirë. Mrekullira nuk premtojnë, po do keni normalitet. Një qeveri normale sjell një ekonomi normale, e cila sjell normalitet edhe për ju. Si të vetmosur, si biznes i vogël, për fëmijët tuaj, normalitet përmes një qeverie normale. Këtë premtojmë pas 25 prillit. Por duhet jemi të gjithë bashkë. Edhe masat anti-Covid që vendet e tjera i kanë marrë, ne i kemi planifikuar. Fillimisht ja kërkuam kësaj qeverie në shtator, nuk i mori për ju. Ne do t'i bëjmë realitet. Edhe ajo nuk është në një mrekulli, po 1000 euro, një çek 1000 euro për çdo biznes të vogël, për të paktën të kaloni këtë situatë kaq të vështirë, është një nga angazhimet e planit ton anti-Covid që do ta bëjmë realitet. E vetmja gjë që na duhet është të jemi të gjithë bashkë, sepse Shqipëria është e gjithëve, po me 25 prill duhet bëhemi të gjithë bashkë që ta marrim prapë në duart tona. Kazmës që ja ka vënë arsimet të lartë kjo qeveri, askush tjetër. Por ju e dini që me ne ka një platformë për të ndryshuar komplet çështën e arsimit të lartë, duke nisur me ligjin e arsimit të lartë, duke vazhduar me subvencionimin 100% të tarifave për gjithë ata studentë që në fakt janë 90% e studentëve që vinë nga familje me të ardhura 9-640 mijë lekë vetëm në muaj, dhe për të financuar si cilësinë e jetës studentit, ashtu edhe cilësinë e mësimdhënies. Se në fakt edhe para pandemisë, po të ishin bërë investimet, gjëra do ishin, laboratorët do ishin, platforma do ishte. Pra ato nuk janë dështime që i solli pandemia, janë dështime 8-vjeçare. Dhe vinë për një arsye të vetme. Dhe nuk e kanë bërë premtimin për të financuar arsimin, paratë që duhet shkonin te studentët, paratë që duhet shkonin për t'ju bërë gati për tregun e punës, veçanti ju, po të gjithë. Po inxhinierin veçanti i kanë marrë dhe ja kanë dhënë një grusht i miqve të tyre. Prandaj kemi shumë nevojë që siç u bë bashkë dhe patat mbështetjen tonë plot, prapë jemi të bashkë me 25 prill.